Spanja, dita në klasën time, një shok më pyeti se si një njeri mund të futet në fen islame. Më zuri në befasi dhe nuk di ç'të thoja. Më pas më tha, se një njeri që të futet në fen islame, duhet të thotë shahadetin. La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Jo, unë e di shahadetin ndryshe. Po si e din ti shahadetin? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammedan abduhu wa rasuluhu. Hey, çuna, çuna, shipni hoxha, ja ta pyesim. Nderuar Hoxh, ne kemi një pyetje për ty. Një shoku imi klasës thotë se shahadeti është la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Ndërsa Albani thotë që shahadeti është ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammedan abduhu wa rasuluh. A mund të na japësh përgjigjen se cila është forma e saktë? Po sigurt janë dy të sakta. Pra, nëse njeriu ka vendosur të bëhet musliman dhe është bindur se Islami është feja e vërtetë që Zoti e pranon, e cila i siguron njeriu të lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër, atëherë ai shpreh dëshminë, shahadeti do të thotë dëshmia në gjuhën shqipe. A e dini ju kush është kuptimi i fjalës la ilaha illallah? Jo. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam është robi i Zotit dhe i dërguar i Tij. Ky është kuptimi i shahadetit. Allah të shpërbleft, i nderuar Hoxh. Allah të shpërbleft. Amin, edhe juve Allah ju shpërbleft. Ju jeni filizat e reja mbi të cilët do të ndërtohet kjo fe e bukur dhe e mrekullueshme.